Anketa e fundit e realizuar nga Institutin Ndërkombëtar Republikan tregon se BDI dhe Lëvizja Besa kanë mbështetje të njëjtë. Komunat mbesin pa kryetar dhe këshilltar, Ministria e Qeverisës Lokale kërkon shtyrën e afatit të mandatit të tyre. Shumica e partive vlerësojnë si nevojë prioritare mbajtjen e zgjedhjeve lokale në fillim të muajit tetor. Dytë akuzuari thonë se kanë kryer vrasjen e komandant Shqiponjës, por thonë se këtë e bën vetëmbrojtje. Familjarët e Shqiponjës thonë se vrasja u bën me paramendim. Mirëmbrëma të ndruar shikues, po takohemi me edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Shenja. Anketa e fundit e realizuar nga Instituti Ndërkombëtar Republikan tregon se BDI dhe Lëvizja Besa kanë mbështetje të njëjtë. Sipas anketës, për Besën do të votoni 7% e qytetarëve, po aq mbështetje ka edhe BDI. Për Aleancën për Shqiptarët dhe PDSH-n do të votonin vetëm 2% të anketuarve. Në kampin Maqedona, sipas anketës së IRIT, për VMLO të PMN do të kishin votuar 27% të anketuarve, ndërsa 17% për LSDM-n. Nëse nesër do të mbaheshin zgjedhjet parlamentare, për Lëvizën Besa do të kishin votuar 7% e qytetarëve, ndërsa po aq edhe për BDI-n. Alianca për Shqiptarët dhe PDSH kanë mbështetje vetëm nga 2%. Kështu tregon anketa më e re Institutin Ndërkombëtar Republikan IRI, e realizuar në periudhën prej 4 deri 12 mars të këtij viti. Në anketë kanë marrë pjesë 1108 qytetarë. Në kampusin Maqironas, sipas IRIT, për VMRO DPMN do të kishin votuar 27% të anketuarve, ndërsa 17% për LSDM-n. Mes tjera është njëra ndër pyetjet të cilën e ka parashtruar IRI në anketën e saj, ka qenë edhe ajo se cili lider politik është më i besueshëm për ta. Tek bloku shqiptar, Ali Ahmeti dhe Bilal Kasami kanë rejting të njëjtë nga 5%. Ajo që vërejt është fakti se rejtingu i kryetarit të Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, është vazhdimisht në rritje. Në prill 2016, rejtingu i Kasamit si pas IRIT ka qenë 3%, në nëntor ka qenë 4%, ndërsa tani, në mars të këtij viti, rejtingu i Kasamit është 5%. Ali Ahmeti në prill të vitit 2016 ka pasur rejting prej 4%, ndërsa në nëntor rejtingu i tij ka qenë 6%. Tani, sipas anketës, në mars të këtij viti, rejtingu i Ahmetit është 5%. Lideri i LRPDSH-s Ziadin Sela ka rejting prej 3%, ndërkaq Mendu Thaçi 1%. Të pyetur se për cilin politikan kanë mendim pozitiv, ndërsa për cilin kanë mendim negativ, 14% nga të anketuarit kanë thënë se kanë mendim pozitiv për Bilal Kasamin, kryetarin e Lëvizjes Besa, 12% për Ali Ahmetin dhe vetëm 7% për Mendu Thaçin. Mirëpo, mendim negativ për numrin 1 të BDI-s kanë 76% e të anketuarve, ndërko 78% kanë mendim negativ për kryetarin e PDSH-s, Mendu Thaçi. Në pyetjen se cilet janë dy problemet më serioze me të cilat përballet Maqedonia, 45% e të anketuarve janë përgjigjur se situata momentale politike dhe kriza politike, 37% kanë theksuar papunësinë, 23% standardin e keq të jetesës, ndërsa 18% krizën ekonomike. Në pyetje nëse presidenti Gjorge Ivanov do duhet të jap mandatin për formimin e qeverisë së re, 58% e të anketuarve janë përgjigjur pozitivisht, 22% janë kundër, për 12% varet prej pasojave që do të kishe shkaktuar në vend, ndërsa për 5% varet prej asaj se kush është mandatar. Pa përgjigje, kanë mbetur 10% e të anketuarve. IRI ka realizuar ankete dhe sa i përket punës së kryetarëve të komunave. 51% e të anketuarve janë deri diku ose shumë të pakënaqur me punën e kaluar të kryetarëve të komunave, kurse 47% shprehen qëndrimet e njëjta ndaj këshillave komunal. 46% raportuan se ishin gjithashtu të pakënaqur edhe nga administrata e tyre lokale. Në numër më të madh, 37% janë të anketuarit që mendojnë se komunat e tyre është duke lëvizur në drejtimin e gabuar. 35% janë neutral dhe vetëm 23% konsiderojnë se komunat e tyre është duke lëvizur në drejtimin e duhur. Sa i përket pyetjes mbi integrimin evropian, shumica dërmuese për krah antërsimin në BE 72% dhe NATO 71%.
Ende nuk ka asnjë zgjidhje për komunat cilat kanë mbetur pa kryetar dhe këshilltar të ligjshëm. Televizioni Shenja ka vizituar disa prej komunave ku zyrtarët thonë se ata vazhdojnë të funksionojnë ndërsa përzihen përfundimtare përgjegjës është Kuvendi i Maqedonisë. Komunat mbetën pa kryetar dhe pa këshilltar komunal. Ende nuk ka asnjë zgjidhje se si do të funksionojnë dhe si do të shërbejnë qytetarëve. Kamera jon sot vizitoi disa nga komunat e kryeqytetit në të cilat mbizotëronte atmosferë qetë. Qëndruam rreth gjysmëore në objektet e qytetit të Shkupit. Kërkuam që të marrim qëndrim të udhëheqësve të drejtanishëm të qytetit për atë se si do të veprojnë derisa të gjendet zgjidhja, por nga zyra për informim na than se nuk do të interpretojnë ligjet. Ne nuk do të interpretojmë ligjet, më mirë kërkoni qëndrim nga kuvendi ose nga ekspertët se si do ta zgjidhin çështjen e funksionimit të komunave, ose po edhe nga ekspertët e ndryshëm, por ne nuk do të interpretojmë asgjë sepse nuk jemi ne ata që duhet të flasim. Edhe në komunën qendër, atmosfera duket e patrazuar. Në kontakt me përfaqësuesit për media, thanë se po përgatiten për seancë dhe se nuk mund të flasin asgjë më tepër për momentin. Kamera jon, atmosferë normale regjistroi edhe në komunën e Çairit. Sot u ka skaduar mandati kryetarëve të komunave dhe këshilltarëve komunal dhe derisa të bëhen ndryshimet e nevojshme ligjore, komunat do të funksionojnë pa udhëheqës legal. Me gjendjen e këtill në komuna dhe pa datë për zgjedhje lokale, por edhe pa kompetencat të kryetarëve të komunave, rrezikohet bllokimi total i tyre. Prej sot, në pikpyetje është vënë puna e ndërmarrjeve publike komunale, e shkollave, qerdheve, qendrave ditore për kujdes social dhe njësër institucionesh tjera në kompetencë të komunave gjithandej në Maqedoni. Për shkak se nevojiten ndryshime të kodit zgjedhor, prej sot nuk mund të dihet se si do të marrin rroga afër 5000 administrator lokal, rroga e rreth 10000 të punësuarve në ndërmarrjet lokale publike dhe rreth 30000 të punësuarve në arsimin fillor, të mesëm dhe në qerdhe. Pa rroga do të ngelin edhe persona të punësuar përkohësisht në komunë, pasi nuk do të mund të marrin kompensimin e tyre. Edhe rastet sociale do të ngelin pas subvencione për harxhimet komunale. Në pikpyetje është vendosur edhe funksionimi i transportit publik, funksionimi i shërbimeve komunale për grumbullimin e mbeturinave, por rrezikohet edhe bllokimi i ekipeve të zjarfikësve si pasojë e mandatit të skaduar, por edhe ndërmarrjeve për furnizim me ujë. Nuk do të mund të funksionojnë as institucionet kulturore, ndërsa prej sot çiftet e reja nuk do të mund të lidhin kuror, pasi dëshmitar zyrtar të çifteve janë përfaqësues të këshillave komunal, të cilave u ka skaduar mandati që në prill. Do të bllokohen edhe shërbimet për qytetar, pasi nuk do të mund të lëshohet leje për ndërtim, vendime për legalizim të ndërtimeve pa leje e të tjera. Nuk do të ketë kushtin nënshkruaj aktet e shtabeve komunale për mbrojtje dhe shpëtim në rast se paraqitet nevoja për aktivitete të tilla. Kuvendi është organi i vetëm i cili mund të zgjasë mandatin e kryetarëve të komunave dhe ende nuk ka sinjale për thirrjen e tij dhe votimin e ndryshimeve ligjore. Ministrja e Qeverisjes Lokale, Shyret Elezi, ka bërë apel që urgjentisht u vazhdojë mandati kryetarëve të komunave dhe antarëve të këshillave. Prej nesër, kryetarët e këshillat e të gjitha komunave janë pas status të definuar juridik, ndërsa qytetarët janë në dilemë a do të mund të realizojnë të drejtat e tyre para organeve të njësive të Qeverisjes Lokale nëpërmjet procedurave të cilat i kanë filluar apo kanë nevojë urgjente nga ajo. Administrata lokale dhe shërbimet publike të nivelit lokal janë të brengosur për pagat e tyre, si dhe për mënyrën se si në periudhën në ardhshme do të vazhdojnë t'i kryejnë obligimet e tyre në mënyrë të pandërprerë në shërbim të qytetarëve, thuhet në komunikatën e ministres Elezi. Ajo po ashtu ka bërë apel që në këto momente dramatike për funksionimin e pushtetit lokal dhe sigurimin e shërbimeve themelore për qytetarët, të mos humbet kohë në bisedimet gjata për terminin e mbajtjes së zgjedhjeve, por më njëherë të ketë qasje me ndryshime ligjore me të cilat para së gjithash do të mundësohet funksionimi i organeve të komunave dhe në mënyrë të pandërprerë të ofrohen shërbimet lokale. LSDM, BDI, Besa, Alianca dhe PDSH kanë bajtur mbledhje koordinuese me kryetarin e kuvendit Talat Xhaferi, ku bashkërisht kanë konkluduar nevojën për zgjatjen e mandatit të kryetarëve të komunave. Këto parti gjithashtu kanë vlerësuar se zgjedhjet duhet të mbahen në fillim të muajit tetor. Vëmëllodhi Permanent nuk ka marrë pjesë pasi nuk e njeh Talat Xhaferin si kryetar kuvendi, por jo zyrtarisht merret vesh se kjo parti kushtëzon ndryshimet ligjore me shpallin e zgjedhjeve lokale në një afat sa më të shpejt. Zgjatja e mandatit të kryetarëve të komunave deri në zgjedhjen e kryetarëve të rinj dhe mbajtja e zgjedhjeve lokale në fillim të muajit tetor janë vlerësuar si prioritet nga partitë parlamentare LSDM, BDI, Besa, Alianca dhe PDSH. Kjo konkluz ka dalë nga takimi i sotëm koordinativ me kryeparlamentarin Talat Xhaferi. Kryetari Xhaferi u njoftua me konkluzionet e takimit jo formal të përfaqësuesve të partive politike që u mbajt më 13 maj 2017.
Partitu morën vërë se prioriteti jashtë zakonshëm për Republikën e Maqedonisë është arritja e marrëveshjes për miratimin e propozim ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e kodit zgjedhor, me të cilin mbajtja e zgjedhjeve lokale do të parashihet në gjysmën e parë të muajit tetor, kurse mandati i kryetarëve të komunave dhe këshilltarëve të vazhdohet deri në zgjedhjen e anëtarëve të rinj të këshillave dhe kryetarëve të komunave. Nga VMRO dhe PMNE kanë refuzuar ftesën për takim, sepse nuk e njohin Talat Xhaferin për kryetar kuvendi, pasi si pas tyre, ai nuk është për zgjedhur në bazë të ligjit dhe procedurave. Është koha që LSD të vetëdijsohet, të mbledh guximin dhe të siguroj datë për mbajtjen e zgjedhjeve të nevojshme lokale. Nëse kriminali Zoran Zaev është i guximshëm, le të pajtohet që në kuadër të zgjedhjeve lokale të mbahen edhe zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Por burime jo zyrtare thonë se VMRO dhe PMNE ka vendosur kushte për të arritur një marrëveshje për zgjatjen e mandatit të kryetarëve të komunave. Ato kanë kushtëzuar që bashkë me ndryshimet të caktohet edhe data e saktë mbajtjes së zgjedhjeve lokale dhe kjo të ndodhë në një afat sa më të shpejt. Marrëveshja me VMRO dhe PMNE në këtë situatë bëhet e patjetërsueshme pasi ndryshimet në ligjin për veçqeverisje lokale bëhen me shumicën e 2/3, gjegjësisht me të paktën 81 deputet, ndërsa shumica e re parlamentare ka vetëm 67 vota apo 69 bashkë me PDSH-n. Për të tretën herë shtyhet votimi i rezolutës për Maqedoninë në Parlamentin Evropian. Arsyetimin për shtyrjen theksohet se kjo bëhet për shkak të situatës së tendosur politike në vend. Situata politike në vend bëhet shkak që votimi i rezolutës për Maqedoninë të shtyhet për të tretën herë. Si që kanë thënë nga Parlamenti Evropian, as këtë javë nuk do të votohet rezoluta e Maqedonisë, e cila i referohet raportit të progresit të vitit të kaluar të Komisionit Evropian. Përveç Maqedonisë, votimi u shtyhet edhe për Kosovën, Shqipërinë dhe Serbinë. Arsyeja për shtyrjen është gjendja politike e paregulluar në të gjitha këto vende. Në shkurt të këtij viti, Komiteti për punë të jashtme i Parlamentit Evropian me 54 vota për dhe vetëm 8 kundër miratoi me shumicë rezolutën për Maqedoninë, ku për të tetën herë me radhë rekomandoi hapjen e negociatave inkuadruese për hyrje në Bashkimin Evropian. Rezoluta tani pret konfirmimin e seancës plenare të PE-s, në të cilën e vërteton rekomandimin e kushtëzuar për hapjen e negociatave për antarësim të vendit në BE. Parlamenti Evropian me këtë rezolute konfirmon rekomandimin e 8 pozitiv të Komisionit Evropian për hapjen e negociatave për antarësim, por me kusht të realizimit në tërsi të marrëveshjes së përgjinos dhe prioritetet urgjente reformuese të Komisionit Evropian, por që rezoluta të jetë plot fuqishme. Nevojitet që përbërja e plot prej 751 euro deputetve të votoj për të në seancën plenare që mbahet njëherë në muaj. Katër ish kryetar shqiptar komunash dyshohen për keqpërdorimin e pozitës zyrtare që është bërë nëpërmjet shpalljes së tenderëve. Dyshohet edhe ish kryetari i Sveti Nikolës, një kompani dhe një person tjetër. Prokuroria Markos Velevski do të hetojë ish kryetarin e Strugës, Dibrës, Studeniçanit, Dolnenit, Sveti Nikolës pas 5 padive penale të policisë financiare, e cila ka ardhur deri tek informatat për krimin financiar të ish kryetarëve. Nga Prokuroria Themelore nuk dhanë detaje se për cilët kryetar ose gjatë cilave mandate kanë ndodhur keqpërdorimet, por vetëm thanë se do të bëhet hetime dhe shqyrtime të padive që përmbajnë probat për krimin e bërë dhe më pas do të ngritet edhe akuza. Duke u bazuar në atë se kush i ka udhëhequr tre komunat shqiptare më herët, nuk kuptohet se me komunën e Strugës, datë të Dibrës, me dy mandate, një pas një kanë udhëhequr Ramiz Merko dhe Argetin Fida. Në ndërkohë me komunën e Studeniçanit, pas decentralizimit deri në zgjedhjet lokale të mbajtura në vitin 2013, kanë udhëhequr Fatih Seni dhe Alaudin Zeqiri. Në kryetarja e LSDM-s, Radmila Shqeqerinska dëshmoi për rrahjen brutale të 27 prillit në kuvend. Shqeqerinska, duke shpjeguar momentet e trishtueshme të dhunës fund prillit, apeloi deri tek prokuroria që të mos i minimizoi këto veprime të huliganëve, pasi po bëhet pjesëmarrëse në dhunë politike e cila po promovohet në Maqedoni. Në kryetarja e LSDM-s tha se një pjesë të dhunuesve kishin qenë persona të paguar, të cilët kishin caqe të qarta se kë duhet të dhunojnë dhe kë të vrasin. Овие настани, мислам дека долго време ќе останат во нас, како... Кто нѓарје мендој се пър ньо кох мъ тъ гјат до нѓелин мес неш. Си ньо пъркутим се чфар мун тъ ндодх кур дъну е сет нук дуан тъ дорзојн пуштетин.
Mesazhi që dëshiroj ta dërgoj deri tek prokuroria publike është që sulmi një grupi dhunuesish ndaj jetrave tona, shëndetit ton, ekzistencës ton, jo vetëm si deputet, para së gjithash si qytetar të këtij shteti, është i papranueshëm. Kur na sulmojnë me mjete të forta, kur na sulmojnë me qëllim që të na vrasin, si mund që të përndiqen vetëm për veprën pjesëmarrje në turm? Dytë akuzuarit për vrasjen e Xhumail Recepit, i njohur si komandant Shqiponja, kanë pranuar se kanë marrë pjesë në vrasje, por thonë se këtë kanë bërë në vetëmbrojtje, ndërkohë familjarët e Shqiponjës thonë se vrasja ka qenë organizuar mirë dhe me paramendim. Të akuzuarit Bajram Limani dhe Amil Latifi e pranuan se e kanë kryer vrasjen e komandant Shqiponjës. Mirpo ata thanë se atë nuk e kanë kryer me planifikim dhe paramendim, por vrasja sipas tyre ka qenë vrasje qasti dhe në vetëmbrojtje. Mirpo shqiptimi i dënimit për ta nuk u bë as sot, sepse atyre edhe një herë u dha mundësia që të deklarojnë pafajsinë e tyre dhe kjo gjë u kundërshtua edhe nga prokurori. I akuzuari i par Bajram Limani e pranoi veprën e bërë, por deklaroi se nuk ndihet as pak fajtor, pasi si pas ti rrethanat kanë qenë të atilla që atë e kanë detyruar të veprojë në atë mënyrë. E pranoi vrasjen, por nuk ndihem fajtor sepse mas një fakt, ajo nuk është vërtetuar as në këtë seancë. 6 javë më parë më kanë kërcënuar me jetë. Kjo nuk kupton se kur ata kanë ardhur në vendin tim të punës të paftuar, unë mendova që kanë ardhur të realizojnë ato kërcënime. Në atë situatë, tek ne është ndjellur frikë dhe në atë situatë, veprimet e mia i pranoj si vrasje në vetëmbrojtje pa vullnetin tim, duke mos arritur t'i kontrolloj veprimet e mia. I akuzuari i dytë Amir Latifi e pranoi se ka kryer vetëm plagosjen e Gani Demirit, por jo edhe akuzat për të plagosurit e tjerë. E pranoj veprën e bërë në vetëmbrojtje për Gani Demirin, por nuk i pranoj akuzat edhe për të akuzuarin Shefki Recepi. Edhe avokatët mbrojtës e mbronin të njëjtën tezë, se vrasja nuk ka qenë me paramendim, por ajo është kryer në vetëmbrojtje dhe se zgjatja e gjithë këtij procesi gjyqësor ka sjellur dëmtim të rëndë psiqik për të akuzuarit. Të akuzuarit mbajnë përgjegjësi për veprat e bëra. Ata këtë edhe e pranuan, por vrasja nuk ka ndodhur me paramendim, ajo ka qenë vrasje qasti. Ata nuk kanë mundur që situatën ta kenë nën kontroll dhe kështu ka ardhur deri tek vrasja. Kjo mund të shihet edhe përmes video incizimeve, por një gjë është shumë e sigurt se grupi koordinuar nga Xhumail Recepi kanë ardhur në atë lokal me qëllim likuidimin e Bajram Limanit. Mirë po kështu nuk mendojnë edhe familjarët e Shqiponjës. Për kundrazi për ta vrasja ka qenë organizuar mirë dhe me paramendim. Për këtë Xhumail Recepi tha se nuk do të ndalen këtu, por do të vazhdojnë edhe mëtej dhe se drejtësin do të kërkojnë deri në fund. Normal, kjo është vrasje me paramendim, organizume dhe vrasje politike. Drejtësin do të kërkojmë deri në fund, do të apelojmë edhe gjykatat në Shkup, në gjyqin e apelit. Sigurisht, na kemi fakte, kemi incizime, gjitha janë detajet këtë në pa dhe mendoj se pa qëtër do të apelojmë. Ndërsa shqiptimi i dënimit, si që paralajmrua edhe një herë nga gjykata, pritet të bëhet me 19 maj. Këshilli i Gjykatës Supreme arsyeton vendimin për shfuqizimin e paraburgimit të biznesmenit Seat Koçan me shkeljen e ligjeve nga ana e gjykatës themelore dhe asaj të apelit. Tani radhën e ka përsëri këshilli i reformatuar penal, i cili duhet të vendosë pro ose kundër paraburgimit. Gjykatësit që do të marrin vendimin janë të njohura në opinion si të afërta me BMLO Dobomanen. Ndërkohë që pritet vendimi, Seat Koçan është parë në spitalin shtetëror duke kërkuar ndihmë urgjente mjekësore që u interpretua si tentativë për ikje nga paraburgimi. Gjykata Supreme vlerëson se gjykatat themelore dhe të apelit kanë shkelur ligje të ndryshme kur kanë vendosur për të dërguar në paraburgim Seat Koçanin. Prandaj këtë vendim e kanë kthyer prapa në rishqyrtim tek Këshilli Penal i Gjykatës Themelore. Gjykata e Jovo Vangelovskit paralajmëroi edhe publikimin e vendimit zyrtar me të gjitha arsyetimet për shkelje ligjore, por ende nuk ka një gjë të tillë. Gjykatësit që do të vendosin për paraburgimin janë tërsisht të ndryshëm nga ata të parët që vendosën pro paraburgimit. Tani vendimin do të marrin Sofia Lalliqiq, Ljubinka Bashevska dhe Monika Baçovanovska, që u vendosën në Këshillin Penal të Themelores nga kreu i Supremes Jovo Vangelovski. Këto gjykatëse në opinion morën kualifikimin si të afërta me VMRO DPMNE-n. Pas publikimit të disa bombave të opozitës për kurdisjen e emrimeve të prokurorëve dhe gjykatëse.
Lalliqish njihet si prokuroria më e re që është emruar, me shumë pak përvojë dhe vetëm 28 vjet, për shkak të lidhjeve të afërta me i shefin e DSK Sasho Mjalkov. Sipas portalit Sakam Dakazham, Sead Kosha ndihesh vërejtur në një prej klinikave të Spitalit Shtetror Nën Tereza, ku është shtruar si rast urgjent. Kosha thuhet se ka qenë në prani vetëm të bashkëshortes dhe se ka lëshuar mjekrën. Kjo u interpretua si tentativ për dëshmuar se Koçan është i sëmur rënd, në mënyrë që t'i shmanget para burgimit. Koçanit ju shfuqizua para burgimi pas kërkesës së Markos Vrlevskit. Para se të merrej ky vendim, kishte tentativa për t'ja hequr të drejtën e kërkesës për mbrojtje të ligjshmërisë prokurorisë speciale. Dhe kjo e drejtë t'i mbetet vetëm Zvrlevskit, por pas shumë presioneve mediatike, Jovo Vangelovski dhe gjykatësit e tjerë të Supremes vendosën që prokuroria e Katica Janevës të ketë të drejtë ankese vetëm për rastet e veta, ndërsa Markos Vrlevski edhe për rastet e prokurorisë së tij, edhe për rastet e prokurorisë speciale. Ky ekskluzivitet erdhi në shprehje pikërisht tani kur kërkesa e Zvrlevskit kundër një propozimi të speciales u realizua. Benzinat lirohen për 3 denar, ndërsa dizeli për 2 denar, kështu ka vendosur sot Komisioni Rregullator për Energjetik. Sipas këtij vendimi, prej sonte në mesnatë 1 litër Euro Super BS95 do të shitet për 63 denar, ndërsa çmimi i ri Euro Super BS98 do të jetë 65 denar për 1 litër. 1 litër Euro Diesel do të kushtoj 49 denar, ndërsa çmimi i vajt ekstra të lehtë për ambistri do të jetë 37.60 denar për litër. Si arsye për uljen e çmimit karburanteve, Komisioni Regulator për Energjetik përmend uljen e çmimit të naftës pa përpunuar për 5.45% në 14 ditët e kaluara dhe kursin më të ulët të dollarit në raport me denarin për 2.2%. Agjencia për shërbimet audio dhe audiovizuale ka promovuar sot nisjen aktiviteteve për përpilimin e një strategjie të re për periudhën 2018-2022. Agjencia paraprakisht ka vlerësuar se strategjia duhet të fokusohet në 6 sfera: pavarësia profesionale e mediave, mbrojtja dhe zhvillimi pluralizmit mediatik, mbrojtja të drejtave të njeriut në përmbajtjet mediatike, ekonomisë rregullash për zhvillimin e mediave, sigurimin e kushteve për rritjen dhe zhvillimin e tregut dhe konkurrencës, si dhe zhvillimin e njohurive mediatike. Megjithatë, nga agjencia thonë se prioritet do t'u jepet sferave që do të përcaktohen si të rëndësishme pas procesit të konsultimeve. Drejtori Zoran Trajçevski ka kërkuar përfshirjen e të gjitha paleve të interesuara me qëllim që të përpilohet një strategji sa më kualitative. Qëllimi i strategjisë është që të bëhet një skicë e gjendjes aktuale në të cilën ndodhet veprimtaria audio dhe audiovizuale, të përcaktohen drejtimet për zhvillimin e mëtem në 5 vitet e ardhshme, si dhe aktivitetet konkrete për realizimin e këtyre qëllimeve. Presim që strategjia të jetë një rezultat e një procesi më të gjerë të konsultimeve me të gjitha palët, në mënyrë që të përfshihen dhe adresohen të gjitha çështjet kryesore. Diplomati i lartë amerikan Hoyt Brian Yee po viziton Shqipërinë, u kërkon liderëve ta zgjidhin krizën politike. Shënohet 60 vjetori i dëbimit të palestinezëve nga tokat e tyre dhe krijimi i shtetit të Izraelit. E cimontej me zhvillimet nga rajoni dhe bota, zëvendës ndimë sekretari shtetit për Europën dhe Azin Hoyt Brian Yee në kuadrët të turit të ti Balkanik. Pas takimit me kryeministin Edi Rama, zhvilloi një takim rreth 50 minuta në zyrën e kryetarit të kuvendit të Shqipërisë, Ilir Meta. Zyrtari Amerikan po bën përpjekjet e fundit për të arritur një marveshje politike mes mashorancës dhe opozitës për zjedet parlamentare në Shqipëri. Më herët, Hoyt Yee është takuar për 90 minuta me kryeministin Rama e më pas u takua edhe me kreun e opozitës Lulzim Basha, i cili shoqërohej nga një pjesë aleatëve të djathtë. Pak para zhvillimit të kësaj vizite në Shqipëri, zyrtari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Hoyt Brian Yee, bëri një apel gjatë forumit të mbajtur në Budva për të gjitha vendet e rajonit përfshirë Shqipërinë. Yee shprehet se qytetarët i japin besim politikanëve për të përballur në fushën e betejës që është parlamenti.
Qeveria në largim e Kosovës ka marrë vendim që të ndaj Komisionit Qendror Zgjedhjeve mbi 4.924.000 euro për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme, po ashtu mjetet ka kërkuar dhe paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Qeveria dhe këtij mekanizmi ka ndarë 90.000 euro. Këto mjete janë dedikuara për realizimin e procesit ankimor për zgjedhjet e parakoshme që do të mbahen në Kosovë. Vetëm një ditë pasi bëri betimin si president i ri i Francës, Emmanuel Macron u thon drejt Gjermanisë. Në Berlin, vizita e politikanit që frenoi vrullin e Marine Le Pen pritet me interes të madh. Agjendën e takimit me Merkel do ta mbizotrojnë një sër projektesh të destinuara të japin bllokut një shtyz të re. Vizita e shefitorit të Elizes të hënën në Berlin konsiderohet një rëndësie simbolike sepse nënkupton përpjekjet për rifillimin e projektit evropian. Tashmë është kthyer gati në traditë që udhëtimin e parë jashtë kufive. Presidentët të ri francez ta bëjnë në Gjermani, megjithatë Merkel dhe Macron duket se i kishin tashmë themele të marrëdhënies së tyre. Kancelaria ishte ndër të parat udhëheqës që të huaj pra që e telefonuan për t'i uruar fitoren e kërkon ndihmën e tij në vënien në lëvizjet mekanizmit evropian në vështirësi. Ushtarët izraelit kanë ndërhyrë duke përdorur plumba të vërtet në marshimet dhe protestat e mbajtura në qytetet të ndryshme të Palestinës me rastin e 69 vjetorit të Nakbas, apo katastrofa siç njihet e madhe, raporton agjencia Anadolu. Sipas një deklarate publikuar nga Ministria Palestineze e Shëndetësisë, njoftosi janë plagosur me plumba të vërtet 5 palestinez, nga të cilët 3 në Ramallah dhe 2 në Betlehem, ndërsa nga Gaza i përdorur masivisht nga ushtarët izraelit janë ndikuar 10 palestinez të tjerë. Gjithashtu bëhet e ditur se të rit palestinez u janë përgjigjur ushtarëve izraelit me gur, koktej Molotovi dhe duke djegur goma. Palestinezët përkujtojnë 15 majin si dita Nakba, dita në të cilën Izraeli shpalli pavarësinë në territoret e pushtuara palestineze më 14 maj të vitit 1948 dhe përmigrimin e detyruar të palestinezve. Bregu Perëndimor dhe Jerusalemi Lindor ndodhet nën pushtimin izraelit që nga viti 1967. Jemeni ka shpallur gjendën e jashtëzakonshme pas shpërthimit të kolerës dhe vdekjes një numri të madh të njerëzve. Të gjitha spitalet e kryqytetit, të cilat kontrollohen nga rebelët, janë të mbushura me pacientë të prekur nga kolera. Kryqikush thotë se numri rasteve të dyshuar është trefishuar brenda javës, duke arritur në më shumë se 8500 të sëmurë. Jemeni është një nga vendet më të shkatruara nga uria dhe lufta civile, ku sëmundja vdekje prurës e kolerës po përhapet me shpejtësi. 2/3 e popullsisë nuk kanë qasje në ujë të pishëm, bën të ditur OKB-ja. Avdi, unë kam kryer këtu me lajme, të rikujtoj vetëm që nga ora 22:35 do jemi bashkë me emisionin Sport Mania, fjala për ty. Po vetëm faleminderit, atëherë nëse ke dëgjuar kemi të bëjmë me një sulm kibernetik që ka goditur disa institucione dhe me këtë rast pra disa vendet botës janë goditur nga ky sulm, duhet të vlejë si një thirrje për zgjim. Qeveritë nuk duhet të mbajnë programe të rrezikshme dhe me qëllime të këqija që mund shëndron në armë të hakerave të paskrupullt. Është ky paralajmërimi Microsoft pas sulmit masiv virtual të kryer të premten e kaluar dhe që ka vazhduar gjatë fundjavës. Qeveritë, organizatat dhe bizneset në gjithë botën po përgatiten për fillimin e punës gjatë javës së re, derisa janë rritur shqetësimet se ndonjë sulm masiv eventual kibernetik mund të kthehet në kompjuterët e tyre të punës pas fundjavës. Ekspertët kanë thënë se ata do ta ndjekin me kujdes situatën nazi që duket se nuk është prekur aq fuqishëm gjatë sulmit javës së kaluar. Ky sulm kibernetik me emrin WannaCry, që kishte filluar më 12 maj, i ka shkatruar operacionet në spitale, banka, qendra tregtare, shkolla dhe agjenci qeveritare, duke i goditur versionet e vjetra të sistemeve operative kompjuterike të kompanisë Microsoft. Sipas Agjencisë Policore Europiane Europol, ky sulm që konsiderohet se ishte më i madh në internet deri tash, u ka shkaktuar dëme të mëdha më se 200.000 shfrytëzuesve në 100.000 organizata në gjithë botën. Këtu dhe të ndërruar shikues, kemi përfunduar me këtë edicion qendror të lajmeve. Faleminderit që ishit me ne dhe mirupafshim. Mirëmbrëmje.